Si ç'bohet? Si ç'bohet? Pa le të fitohet sot dhe ishe bo nami, gjithë natën do rrishin. Me thonë drejtën e meritojshin fitohen, lujtën mirë, lujtën fort. Edhe fati keq ai penaltin. Trajneri e boni gafë Javatit. Nese, penaltia është emocion, gjithë presion. Megjithatë lujtën mirë. Dhe ishte për mu, po dilte fitore sot Shqipëria, e kishte sigur dhe në dy dhe shi. Hajde, topi rrumullakët dhe si bje. Ka pas shumë milet sot, entuziast i madh në Tiranë. Ja ça bo futbolli. Po çdo gjë, qarkullon birra pa fund, ushqime, plot. Hajde natën. Edhe prap janë të lumtur, do gëzojnë gjithë natën, ka prap. Hajde, qa.